Mori vesh Brikena që ti doli i preferumi. O lider i dështuar, shife dhomën, shife. Pastroje dhomën, urgjent. Shpejt lider. Vendos mikrofonin. Lider i zorit. Shpejt o dhomën. Lider i dështuar. Pastro dhomën e shpejt merr bidonin. Ore bidonin, shpejt. Masi e mori vesh Brikena. Ore shpejt dhomën, se shisi asgjë. Që s'ka marrë për dashuri këtu. Ke detyrë, dhomën. Unë du t'jem Brikena e vërtet. Dua që Mateo mos të gënjejë dhe të mashtroj më. Dhe të dalë dhe unë siç dal Mateo. I preferumi i publikut. Ore pastro dhomën thashë, direkt. Vazhdon. Shpejt, urgjent. Telenovela vazhdon. Kemi kohë dhe 60 ditë. Ti mos harro, mos harro çfarë ka thonë Gjesti, kampioni i kampionëve të këtij Big Brother. Po tani, po. Nga Kosova. Mos harro edhe një herë. Ore hajde me bidonin e Rogertit. Gimbo, mos harro specin Gimbo. Ore bidonin e Rogertit, E kalofshi mirë. Ore bidonin e Rogertit. Sekseri. Shpejt. Ty merr meç. Bidonin e Rogertit. Pafshi, me kalofshi mirë. Je lider apo jo? Hajde shpejt me bidonin e Rogertit këtu, shpejt. Se i duhet bidoni. Brikena të hikum bro. I duhet bidoni, hajde shpejt me bidoni. Brikena të hikum, mbaj mend këtë fjalën time. Ciao. Shpejt do bidoni Rogertit. Cristiano si qatë ajo. Shpejt urgjent. Mirupafshim, e kalofshi mirë. Unë po daj enën. Shpejt bidoni Rogertit. Hajde, ciao. I bëj kafe. Po dhe këtu shpejt, shpejt Milojet. Thash Gimbo, tash kështu do e Po bëjmë. kena me mundësi jetën se. O Gimbo, kështu do ja kthejmë tash. Se kështu e do këtë. Shpejt, shparu. Ik, ik, ik. Shparu! Mirë, apo s'kishti që bëj, shparu! Themi.